Kam shumë pak gjëra për të thënë në mënyrë të përmbledhur, sepse gjatë asaj kohë çdo ditë për çdo ditë mund të rrëfeje një histori më vete, më ndodhi kështu, më s'kish ditë që të mos të ndodhte diçka që të mbante gjithnjë në alarm. Por në mënyrë të përmbledhur do them këtë që pas çlirimit pastaj filluan problemet e mia. Me njërë në 27-ën më nxorën në lirim si person të pa dëshiruar për ushtrinë. Pastaj më përjashtuan dhe në partijare gjatë regjimit Enver Hoxhës. Kam qenë për 38 vjetë një i përjashtuar në partija dhe jo ishte një pozicion shumë i vështirë për të përbaluar. Ishte një afërsisht si të ishe kulak në fshatë, do me thënë. Po ajo është një historie jetës time, tani nuk dua të ju mbas të... Dua të përfitoj më tepër nga ky emision se sa të mere me kësi gjerash. Kam jetuar atë barë që kanë mbajtur tërë shqiptarët në... Një pjesë e madhe e shqiptarëve flinin natën me njërin sy, duke pritur që të vijë ai sigurimit në pas mes natet. Janë me mira shqiptarë që kanë të njëjtën histori për të treguar dhe nuk kemi që shtojmë njëri tjetrit në këtë drejtim. Mund ma përkryzoni me një përcaktor të vetëm, Hoxhën? Unë kisha një kureshtje të madhe atere në atë kohë të mund të merja vesh. Nëse kjo njeri beson sa do pak në gjërat që thot dhe bën, apo kjo është e gjitha është një loj montimi politiki tia, dhe që ka si bosh të vetëm sundimin e ti personal, të cilës do t'i nënshtron dhe pastaj qdo loj gjë tjetër. Në tërë ato drama që jetoj këj vetë dhe masakrën që bëri rrethe qarkë, është janë të tëra faktet i njohura publikisht. Më thënë, për mua shtroj pyetja kjo, me që edhe kam jam marrë me shkrime. Të marrë vesh kjo njeri, deri ku a e ka me gjithë më deri në një farë vëndi këtë? Apo kjo është, si të themi, personifikimi i së keqes, dhe për të bërë të keqen duhet fuqi, na kjo ana ishte njeri fuqishëm.